Tapiu gjakun vjera, Beskallaku fëmbon gjensilën, ja detaj që kapën fansat. Teksa Beskallaku ka publikuar një projekt të ri muzikor me titull Intrigante në një fragment, thot, zemra do ministrësht 1000 pound se e ka mamin sëmur, e kam në spital. Ka qudesh në rrjetet sociale që ndjekësi thonë se kjo është një kujnë dhe gjensilës për shkak të historisë që Besi ka treguar disa vite më parë. Besi ka thënë se është i dashur të kujdeset për nënën e gjensilës dhe për këtë gjest ndaj saj dhe për veten e tij. Mami gjensilës është sëmur dhe u mora me kurimin e mamas së saj dhe aty kam parë gjensilën për vete. Pas disa ditësh nëna e gjensilës do bënte një operacion dhe duhej gjak, gjensilja ishte vetëm 17 vjeç dhe unë ishte dhuronte gjak. I thash nuk e për të dhënë gjak se do t'jap unë. Kam dhënë gjak për vjerën, kaluan 6 muaj dhe u sëmur prap. Dash gjak prap për herë të dytë. Dhe më merr një shoku im në telefon dhe më pyet çfarë po bën. I thash po jap gjak për vjerën. Dhe ai më tha, ta piu gjakun vjera. Ndërkohë në këngën e tij të re, duket që ai tashmë këtë fragment e ka bërë kunj kundrejt saj.